ka një lloj keqkuptimi tek pjesa e ujit pishëm për shkak të rastit në spital të shtuara dhe për shkak të kohës birozave të tjerë. Çka një lloj konfuzioni që ka qenë pikërisht uji pishëm që ka shkaktuar këtë. Duke ju qasur pikërisht fshatin Shtiqën dhe një lagje specifike që është fshati Muje, lagja Muja, por nga ana tjetër ka edhe arsye të shkaqe të tjera. Cila është përgjigjja juaj? Çfarë mund të bëjë qytetarët që duket sikur kanë ngaluar një lloj kolapsi për pim apo mos pim? Në fakt nuk është e vërtet dhe për ju kujtoj që gjitha ata, qoftë drejtues institucionesh, mjek, apo kushdo qofshin, apo rrjetet sociale, apo as më keq, këta që bëjnë politika të mëdhaja në Kukës, duke qenë doktor, të abuzosh me një temë sensitive, si që është ujtishëm, kjo është e papranueshme. Nuk është e vërtet, as pak, ne e dim që viroza e stinës është gjithandej, jo vetëm në Kukës, po ka edhe në Tiranë, jo keni parë besoj që janë raste të shtuara, nuk ka lidhje fare me ujin e pishëm. Një deklaratë që ka dhënë një mjek tek spitali është keq, do thosha, keq kuptuar nga të gjithë ata që e kanë përdorur si pasojë eksitit. Qoftë rrjetet sociale, qoftë edhe ata që e ka përdorur policia. Dhe patjetër që policia do bëjë hetimet e veta, natyrisht ne i kemi dërguar edhe provat e fakt. Patjetër që policia ka kërkuar dhe analizat e ujit dhe do t'i marrë dhe vetë policia në drejtimin e vetë dhe na rezulton që uji pishëm është jashtëzakonisht brenda normave dhe analizave që nuk vendodh që nuk kemi probleme me ujin e pishëm për shkak të këtyre rasteve që ndoshta kanë qenë për shkak virozës ose edhe për shkak të tjera, nuk e dim sepse kjo është problemi mjekut që ka folur që mund të jetë nga kjo, mund të jetë nga kjo, mund të jetë nga kjo, por në fakt mjeku nuk duhet të flasë në këtë mënyrë. Pa ardhë analizë ose pa marrë analizët nga institucionet të licencuar për këtë gjë. Dhe absolutisht drejtoria e sjelljes është drejtoria e sjelljes, po rregullohet dhe ai problem që ne kemi pasur edhe problem me raste të tjera, por nuk janë bërë kaq abuzive siç i kanë bërë ta për të përdorur politikën e vogël të tipit. Ujë pishëm është shumë i rëndësishëm për qytetar. Ne kemi rregulla strikte të ujë pishëm. Çdo ditë, 3 herë në ditë, bëhet analiza e ujë. Dhe këto i keni me faktur, i keni analiza dhe i keni institutit i shtetit publik. Dhe po kështu kemi dërguar dhe analiza tjera dhe në Tiranë, dhe ne asë vinë dhe përgjigje Tiranës, pra ujtin e kemi dhe bëjthire qytetare që ujtin nuk është, nuk ka problem. Sa i përket ujë pishëm. Ne do kërkojmë nga prokuroria dhe policia dhe gjithë ata që hapin panikë tek qytetarët funksionarë për ujë pishëm e ujë pa pishëm, ku në fakt ka institucione që merren kryesisht me analizën e ujit për ditë dhe flasish pa pikë përgjegjësie para njerëzve, para popullatës, kjo është e papranueshme. Nuk mund të bësh politikë me ujë të pishëm. Ujë pishëm dhe ata institucione që edhe ata mjetë duhet të kenë kujdes kur flasin për tema sensitive si që është ujë i pishëm. Pa marrë më parë analizat nga institucioni për cilën përgjigjet për analizat e përditshme të ujë pishëm në qytet. Kështu që ju garantoj që ujë i pishëm është brenda normave, brenda rregullave, brenda analizave, ka një procedurë strikte që nuk mundet dot ta kaloj as kërkush, ta evidentoj as kërkush, ta ka përcej as kërkush, sepse janë institucione, qoftë institucione shtetit publik, qoftë drejtoria e sjelljes, janë sektor posaçëm që merren me analizat e ujit. Dhe një gjë do të them, ne do kërkojmë nga policia dhe prokuria për të gjithë këta persona që abuzojnë me ujë të pishëm tek qytetarët kusjan, ndoshta edhe për interesa të tjera që lidhen dhe me bizneset e ujit. Unë nuk du të aludoj, sepse hetimi ka vazhduar, policia ka vazhdu punën e vetë, po kështu edhe prokurisë do të qëjmë qëfar kemi ne mundësi, prova e tjera tjera dhe policisë edhe prokurisë që të fillojnë qeshtjet, dhe kush abuzon me këtë temë, do mbaj përgjësi së pas tjera.